Ekspozita personale në piktur Thirrja e Heshtjes e artistit Aleksandër Hila është e rrallës që qelet në Galerinë e Arteve në Shkodër, duke sjellë për publikun një përjetim të veçantë estetik dhe shpirtëror. E ndarë në 3 cikle, kjo ekspozit vjen si një rrëfim i qetë, por i thellë, ku ngjyrat dhe format flasin për te fjalëve. Nëpërmjet punimeve të tij, autori Hila përcjell një lidhje të fortë me natyrën, të mbushur me dashuri dhe vëmendje ndaj detajeve. Pikturat e tij nuk janë thjesht imazhe, por emocione të materializuara që ftojnë vizitorin në një dialog të heshtur dhe meditativ. Përmend peizazhe, natyra qeta dhe tuvalunesh, të cilat i kam paraqit me një qëllim të vetëm. Cili është qëllimi? Që ne të mërëm sa të pak natyren, që nga bën një thirrje për mos me nëshu, mos me nërhyn shumë, mos me kenë një dhunus të saj, sepse në mënyrë të heshtur nga ka thënë çdo gjë është e rregulluar me perfekcion, çdo prishje është në dëm të natyrës që do të përgjigjet një ditë për këtë. Emocionet janë njësoj si në ekspozitin e parë, jam i kënaqur që kam gjithë të shok, miq, sepse qëllimi kryesor nuk është mi bë pikturat, por edhe mi bashkënda me të afërmit, me miq, me shok. Kjo është emocion i veçantë. Kjo është ekspozita 9 personale e Hilës, i cili numëron deri më tani 6 të tilla në pikturë dhe 3 në fotografi. Ajo do të qëndrojë hapur deri me 4 prill, duke ju ofruar një mundësi të mirë ardashësve që të njihen nga afër me universin artistik të autorit.